Në kuadrë të masave të ndërmarra për parandalimin e virusit korona në Kosovë, Bashkësia Islame ka pezulluar faljen në namazit në xhami, përfshirë këtu edhe gjumat. Kryetari Këshillit të Bashkësisë Islame në Ferizaj, Femi Mehmeti, tha se të pamet duhet të pezullohen, po ashtu edhe dasmat. Rekomandon që të pamet të organizohen vetëm me rrethin e ngushtë familjar. Mos ketë pame me shku që që kemë në zakon me kaloblak të madhë, po të organizohet vetëm me familje, gjithashtu ceremonit tjera, martesat, fejesat, suneti e tjera mundësisht të shtyhen për një kohë pasaktune, në lusim Zotin që nuk me zgjatë shumë kjo pandemi, ose të organizohen vetëm me rrethin e ngushtë familjar. E njëri ndër më të rrezikuarit në këtë institucion, fetar, po ndihet Naser Kosumi, përgjegjës i shërbimit të varrimit. Ai kërkoi nga qeveria dhe institucionet lokale që ta pajisin me mjetet e nevojshme mbrojtëse. Ne tash të kërkojmë falënderim edhe mjek, falënderim edhe juve gazetarëve dhe gjithë që e bën punën e tyre, por po më duket se jemi pak sa të rrezikuar ne, meqense ne vazhdimisht bëjmë përgatitjet e rasteve që ndodhin në komunën e Ferizajit. Atëherë kërkojmë që nëse ka mundësi, Ministria e Shëndetësisë apo Drejtoria e Shëndetësisë Ferizaj të ketë parasysh edhe sektorin e shërbimit varrim Bashkisë Islame, se na duket se jemi pak sa të neglizhuar apo mbrapa. Asgjë nuk kemi, kështu ne jemi vetëm këta maska sot që i morëm dhe dorëzat edhe po shkojmë në një rast. Rasti nuk është i dyshim, po mbi gjitha ne nuk guxojmë të lëmë ashtu hajse mirë është, derisa po shihet se është e përhapur një epidemi. Përveç të tjerave, Këshilli Bashkisë Islame ka anuluar përkohësisht edhe organizimin e ligjëratave, tribunave, seminareve dhe takimeve të ndryshme me xhamat.